Rogozhin dhe në Kukës, aty ku do të ketë përsëritje të zgjedhjeve, do të ketë Partia Demokratike Zyrtare kandidat? Po në Rogozhin nuk do të ketë kandidat, se ishte pjesëmarrëse në zgjedhje, kurse shof një nguti, një nxitim të shumë të madh për të zhvilluar zgjedhjet në Kukës. Njëherë në Kukës duhet të dimë çfarë ka ndodhur. Sepse pavarësisht se ishte një akt i turpshëm i kryetarit të bashkisë së Kukësit, zoti Gjici, e sigurisht që pasojat i vuan më shumë familja ti, sepse ka ndodhur vërtet një akt i turpshëm në bashkinë e Kukësit, por ne nuk dimë ende çfarë do të thotë drejtësia, çfarë ka ndodhur. Dhe ka patur një përplasje deklaratash të Gjicit, që dhash dorëheqje, pastaj ka patur një deklaratë të qeverisë ministres që u shkarkua kryetari i bashkisë, e duhet ta sqarojmë pak për publikun, kur shkarkohet kryetari i bashkisë. Se pastaj u hoqë kjo njoftimi i qeverisë, kryetari i bashkisë shkarkohet kur bën krim të rënd kushtetues, kur nuk shkon 3 muaj në punë dhe Këshilli Bashkiak i propozon kryeministit të Shqipërisë shkarkimin, dhe tani ne nuk njohim dorëheqjen, nuk e dim dorëheqjen. Ai thjesht ka marrë një njoftim në Facebook dhash dorëheqje. Pra, kryetari i bashkisë duhet të jap dorëheqje me shkrim. Kryetari i bashkisë shkarkohet nga e shtheksoi dhe nga Këshilli Bashkiak i propozohet kryeministit të Shqipërisë kur mungon 3 muaj në punë dhe kur bën krim të rënd dhe kur dënohet me vendim të formës së prerë. Tani gjykata ende nuk ka dhënë një vendim. Çfarë ka ndodhur? Sepse shohim interpretime nga më ndryshme, shantazh, spionazh. Shohim se ka qenë një person që ka qenë e shërbimeve sekrete, që këtë gjë u ka marrë edhe personave të tjerë. Pra ne duhet ta shohim një çfarë kanë dhe publiku duhet njëhet çfarë ka ndodhur. Kush është kjo zonja? Çfarë ka ndodhur, të jap një vendim drejtësia, sepse pavarësisht se çfarë thonë për atë Gjicin, ai penalisht nuk dënohet. Se po përpiqen ta quajnë në shpërndarje detyrë, ai ka bërë një akt të turpshëm, ka fyer institucionin, të cilin ja kanë besuar vota e qytetarëve. Pra është një akt i turpshëm. Pra duhet njerëz drejtësia të shprehë vendimet e saj, pastaj sepse ka një nxitim të shpejtë për të bërë sa më shpejt zgjedhje për të bërë ta mbyllur të ishri. Kjo ishri nuk mbyllet askallaj. Pra, nuk po nxiton asgjë. Nxitim nga ana e kujt? Si? Nxitim nga ana e kujt? Nga ana e qeverisë. Qartë. Absolutisht nga ana e qeverisë. Për ta mbyllur historinë e zotit Gjici. Nuk kalon as kollaj ajo. Zotëria ka marrë votbesimin e qytetarëve, ka fyer votën e qytetarëve, ka fyer institucionin shtetëror. Por ta shohim çfarë thot drejtësia. Sepse janë në hetim, pastaj dolën se janë të dashuruar. Pra është një teatër i çeshak. Pra duhet të flasë drejtësia, pastaj të bëjnë zgjedhjet aty. Me qartë. Do të presim derisa të flasë drejtësia, ndërkohë duhet të përqendrohem pak me Rigelsin tek Rogozhina, aty ku Kolegji Zgjedhor ka vendosur ripërsëritjen e zgjedhjeve pikërisht në këtë qytet. Në fakt, edhe pas zgjedhjeve lokale të vitit 2019, patëm disa bashki për arsye të ndryshme, qofshin këto penale apo organizative, ku disa zgjedhje u përsëritën dhe disa u zhvillon si thua zgjedhje të pjesshme. Rasti i Rogozhinës është një rast flagrant ku është abuzuar me votën, pra është tentuar të transformohet e drejta e votës apo të ndikohet e drejta e votës dhe sasia e votave e cila ishte ose konsiderohet si e prekur, përkon edhe me numrin apo diferencën që kishte mes kandidatëve dhe në këtë mënyrë Kolegji Zgjedhor ka vendosur ripërsëritjen. Tani duhet që Presidenti i Republikës brenda 4 javëve të shpallë një datë për zgjedhjet e tjera. Sigurisht në vendim thuhet që do të jenë zgjedhje vetëm për kryetarin e bashkisë dhe jo zgjedhje për Këshillat Bashkiake. Për mendimin tim duhet ishin edhe për Këshillat Bashkiake, për arsye se nëse ato vota janë cënuar dhe e drejta e votës është cënuar, duhet që të kemi rivendosje të kësaj të drejte edhe për subjektet politike. Rasti Kukësit, mendoj që presidenti do të zgjedhë një datë për bashkët, ashtu siç bëri edhe në zgjedhjet e kaluara të pjesshme të vitit 2022, ku do të kemi një palëzgjedhje për të dyja bashkitë. Të qartë, këto parregullsi të vërejtura në Rogozhin janë ndërëncuar nga kandidati i koalicionit Bashkë Fitojmë, i cili ditën e premte në këtë studio ka deklaruar se sërish dyshoj se mund të ketë manipulime, por të paktën e drejta shkojnë në vend.
Po sigurisht që e drejta shkoj në vënd, dhe me thënë në përmjet ti vendimi, por ka edhe paditë tjera të ngritura, ose ankesat tjera të ngritura edhe nga kandidatë tjera. Duhet presim që gjithë ankesat që janë drejtuar organeve zgjedhore apo organeve të spaku dhe prokurorisë për raste të manipulimit. Duhet parë se sa këto raste e cënojnë, si tuash, rezultatin zgjedhor, se ky rast ishte për shkak se ato vota, domethënë diferenca ishte shumë e ngushtë. Në këtë rast, komisionerët të cilët janë përfshirë në këtë aferë, po edhe vetë drejtori Burgut, i cili mendohet se ka influencuar këtë proces. Në monitorimin tonë kemi evidentuar dhe rast të tjera, ku drejtorët e Burgjeve kanë ushtruar presion të dënuarit me Burg për të votuar në një mënyrë të caktuar, pra për të votuar për Partinë Socialiste. Dhe në këtë mënyrë duhet që të ketë një hetim për të gjitha ata persona, për gjitha ata zyrtarë të cilët vunë postin e tyre në shërbim të një partije politike në zgjedhje. Kemi edhe të dënuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, sekretarët përgjithshëm, mbi 20 sekretarët përgjithshëm të cilët kanë përdorur funksionin për arsye elektorale. Dhe në asnjë rast, të janë funksionar me status në punë si civil, në asnjë rast, komisioneri shërbimit civil nuk ka marrë asnjë mas disiplinore. Pra këta, ja kanë hedhur me 10.000 lekë të reja gjob, gjob e cila ju kushton më pak se sa rruga që kanë bërë për të shkuar nga bashkia e tyre tek KQZ-ja. Duhet që komisioneri shërbimit civil dhe organet e tjera të pavarura, të cilat në këtë situatë duhet të luajnë arbitrin, pra duhet të jenë arbitri i kësaj situate, të vendosin drejtësinë dhe të marrin masa disiplinore, pse jo dhe penale, sepse edhe në kodin penal përdorimi i funksionit publik për qëllime elektorale është një vepër penale, e kemi përsëritur, dhe asnjëherë asnjë organ, as prokuroria, as paku nuk e ka marrë në konsiderat as një vendim të komisionerit ku ka gjobitur zyrtarët lartë për shkak përdorimit postit të tyre. I qartë, duja një koment nga ana juaj, Zotja Klesa, i takon gjithçka që tha Rigelci, këtë lidhur me këto konstatime. Unë jam kundër Rigelcit, arsyeja pse jam, po ta shpjegoj edhe një herë, sa po e thash, zgjedhjet në Kukës nuk mund të shpallen pa patur një vendim të drejtësisë çfarë ka ndodhur në Kukës. E onë shpresoj e besoj që... A vlen kjo dhe për Rogozhinën? Rogozhina është rritë për sejtë e zgjedhësh. Po, dhe aty janë konstatuar ato që tha janë konstatuar shkelje. Janë konstatuar dhe është këthyre për shkak të konstatimit të shkeljeve. Po, si do që tjetë, a i ka dhe ndoreqen dhe në momentin që e ndoreqen Zotri Gjici ka dhe ndoreqen. Zotri Gjici ka dhe ndoreqen, për çfarë ka dhe ndoreqen? Qytetarët nuk mund të l duhet të ketë një vendim drejtësie, cilat struktura janë përfshirë me zonjën në fjalë, pra duhet të ketë një vendim të drejtësisë për Zotin Gjici, sepse e theksoj edhe njëherë. Qeveria nxitoi dhe tha e kemi shkarkuar. Ndërkohë ai kishte dhënë ndërheqje. Ti tregova rastet, po ti përsërisht kur shkarkohet kryetari i bashkisë? Do ti përsërisht prapë? Jo, zotja, e kuptova më tepër. Pastaj e hoqi këtë njoftim vetë qeveria, dhe tani është një kurth i mazhorancës që po i ngre presidentit të Republikës. Presidenti i Republikës nuk mund të bëjë zgjedhje në Kukës, nuk mund të shpallë zgjedhjet pa patur një vendim të drejtësisë për Zotin Safet Gjici dhe zonjën. Po nëse vendimi zgjat 2 vjet. Po le të zgjat 2 vjet. Le të zgjat, ti lëm qytetarët kanë ka mekanizëm tjetër. Ka mekanizëm tjetër. Këshilli bashkiak është i zgjedhur dhe këshilli bashkiak e zgjedh një e propozon ose në kryetarin e bashkisë ose zgjedh një kryetar tjetër. Jo, e di çfarë duhet të kuptoj. Domethënë ku ndryshon të mos bëhen zgjedhje dhe të bëhen zgjedhje në këtë situatë penalitetet e zotëgjicia apo ndryshon zotëri sepse qytetarët e Kukësit duhet ta mësojnë që tallavaja politike këtë fund ka. Pra, kjo tallavaja qytetarët e Kukësit duhet të mësojnë që duhet të vi një kandidat i moralshëm, pra të vi me moral, po pra, dhe të gjithë kandidatët, ku i qojmë, me morali që e kanë në balë moral, po pas të që fa ndodhë, mrapa, kjo është problemi. Jo, se kanë në balë moral, se partit janë të rënuar nga kryet. Drejtësia e ka mundësin të hetoj, e të dalë me një vendim të shpejt çfarë ka ndodhur. Vajza ka qenë përfshirë në grupe kriminale. Por kush do t'i përfaqësojë këta qytetarë? Si kush do t'i? Kush do t'i përfaqësojë qytetarët e Kukësit? Po pse duhet të bësh ti menjëherë zgjedhje, menjëherë zgjedhje? Për të pasur një kryetar. Po ti i ke marrë shkodër një vit e sa, 2 vjet pa pasur zgjedhje. Po s'është model pozitiv. S'është model pozitiv, po është model më pozitiv, është model më pozitiv qytetarët presin çfarë ka ndodhur. Drejtësia ta thotë fjalën e saj. Po nuk, domethënë janë dy gjëra. Zonja ka thënë që kanë prapë dosje të tjera.
do t'i shantazhoj të tjerë, pra du t'a dim që du t'i drejqet të këtë historinë dorë. Ajo le t'i shantazhoj të gjithë, shantazhoj të gjithë çfarë ka. Çështja është që qytetarët e atij qyteti, e kësaj bashkie, nuk duhet krijojë një model negativ. Si, ku? Modeli negativ është krijuar zotëri. Që në momentin që zotëria ka ta vazhdojmë tani. Po, si? Ta vazhdojmë të model. Po, jo ta vazhdojmë. Po këtë model ndalë duke thënë drejtësia fjalën e saj. Jo e mbyllim të zëri, të prezident, u zgjedh kryetari i qendrës dhe u mbyll. Të presim sa të gjithë hallet opozita pastaj të bëjnë. Jo, sa të gjithë hallet opozita. Sa? Kështu, këtu është, si sa të pra është të bëjnë një zgjedhje të opozita, të bëjnë një zgjedhje të opozita, pastaj të bëjnë një zgjedhje. Po, jo, bëjnë zgjedhje të ndërgjan të majorantë, siç i bëre dhe pastaj presin ju, si bëjmë zgjedhje të edhe si. Pse njerëzit juve do ju presin? Si të juve, domethënë opozita në opresin. Si? Njerëzit. Po një nga dy shtyllat e demokracisë opozita është zotëri. Po pra. Po pra, po këtë opozitë, po këtë të mbashëranca. Tash 10 vite. Po pra, po. Që është 2013, këtë opozitë, me të gjitha format, mbashëranca, po përpiti ta sfiksoj opozitën, që ka s'ja doli, u përpës ta ekzekuton të opozitën me operacionin të janë betë. Bokën i gati, ku për strukturuar kriminal, ta në kemi një grupë strukturuar kriminal model tjetër. Unë është kojga nga perspektiva njerëzve, njerëzit, njerëzit, sepse a i doli zëtëria, tha, falendori popullin e Kukësit që më ka votuar, i dhe asë i ka votuar. Kështë akte me turpshëm, se sa që fjetë të skjena. Pa tjetër, jam dakord, jam dakord. Pa tjetër, po jemi në pjesën tjetër, është përpërimi si tjetër. Po, po pra, në pjesën tjetër, në pjesën tjetër, organet e drejtësisë, organet e timore, endë nuk kanë marrë një masë, verse deklarata televizive, mediatike, jemi në tim, po hetojmë, ajo del dhe talët me qenin, zonja, që është talë me ata që janë votuar, sepse të shojnë qëfar kurthi është bërë, zonjë. Pra, shqiptarë du të shojnë qëfar kurthi ka ndodhë. Cilat janë grupet e strukturuar kriminale pasaj dhe që shantazhojnë ata që janë të zgjedhur, sepse mund të ketë raste të tjera. Dhe s'ka pse merr me ngutje. Jo, duhet të bëhen zgjedhje në Rrogozhin, ti bëm në Kukës që ndodhi kjo. Nuk kanë pse shkojnë si fenomenet përbashkëta të fare. Kështu mendoj unë, kështu mendim jam. Dhe unë mendoj që presidenti i Republikës nuk do bien kurth. Drejtësia, presidenti ka një ligj. Presidenti i Republikës do të bëjë thirrje drejtësisë. Të hetoj dhe të dalin me një vendim sa më shpejt çfarë ka ndodhur në Kukës. Po por është ajo që do tregezi, presidenti ka një ligj përpara të cilën duhet ta respektojë. Si ka një ligj? Presidenti ka luar të respektojë. Po pra, si ka një ligj? Zotëria ku ka ndërheqjen? Qeveria ku ka shkarkimin? Pavarësisht akt të turpshëm. Ku është ndërheqja? Me shkrim, ku është bërë publike? Ka bërë një luftim në Facebook. Po ku është ndërheqja? Mira, ajo është. Akt i ndërheqjes. Do të thotë që ka dokumenti ndërheqjes zonë ku është. Për sa ku që zoti, gjithë e ka për publike në rrjetet sociale, dokumenti ndërheqjes ku është? Zoti Aglaj. Zonë. Në fakt edhe zoti Basha kështu e ka bërë me Facebook. Dokumenti ndërheqjes. Facebook e ka bërë te zoti. Dokumenti ndërheqjes ku është? Dokumenti që mund të jetë rast të ngjashëm kështu. Dokumenti ndërheqjes. Po mund të jetë një rast që mund të. Si mund të jetë një rast? Dokument, dokument. Jo, po flet, zoti, po zoti Basha ka bërë ndërheqje para kryekomtarit të Partisë Demokratike. Me vjen keq zotëria po dezinformon. Fakt. Ka bërë fakt. Po si s'ka akt? Ka dokument. Po si s'ka dokument? Me 15 janar, me mfal, me 15 mars. Po, prandaj u krijoi konfuzionin në zgjedhje. Pse u komandua më pas zoti Enkeli Dali Bejaj? Pse u komandua? Komandua sepse nuk u zhvilluan zgjedhje brenda Partisë Demokratike. Pse nuk u largua? Mori një vendim kryesie. Pse po rikthehet zoti Basha? Janë gjitha këto pyetje zoti Aglaj. Zoti Basha po rikthehet me një projekt zonjë. Por i kthehet me një projekt që i ka mungosur demokracisë shqiptare. Projektin Basha duhet ta përqafojnë dhe ta mbështesin këtë klasa politike shqiptare. Dhe këtë opozitarizmi shqiptar duhet ta mbështesë, sepse projekti i zotit Basha, nëse implementohet, çliron demokracinë shqiptare nga thetat e tërkanëve të Bermudës. Çliron institucionin e votës lirë për cilën po flet zotëria. Pra kthen votën e lirë si institucion, i cili është asgjësuar në ndryshimet kushtetuese të vitit 2008. I është bërë atentat kushtetutës së Shqipërisë. Është bërë marrëveshje me UID. Pra qën nga 2008 e gjerë sot tërkan që i Bermudës ka qeverisë me ujdi, zonjë. Dy brinë kanë qenë qeveri dhe një brinë kanë qenë në pozitë. 2017-2022 ka patur grupin e strukturuar kriminal Bogan e Kalë që ka pasur si sënim asgjësimin e politikë Partisë Demokratike e të vetë kryetari i Bashës. Në 2021 i është grabitur karriqja kryetarit Luzin Bashës. I është grabitur karriqja, zonjë. Se në 2021 janë 622.000 votat Partisë Demokratike, plus 110.000 vota të LSI-s, bëjnë 720.000 vota, plus 80.000 fletë pavleshme. E nëse lexohet vota, atëherë kryeministri është Lulzim Basha, po ligji e ka bërë zotin Edi Rama. Ndaj, për këtë
projekt duhet ta mbështesin shqiptarët. Projekti i zotit Luzim Basha, se ky projekt, zhvillimin e kryetarëkisë, zhvillimin e kryetarëkisë, kthimin e Republikës parlamentare nga Republikë qeveritare, sepse parlamenti është kthyer shtojtë qeverisë, rritjen e kompetencave të presidentit, pse jo zgjedhjen e presidentit nga populli, ndryshimin e ligjit të koncesioneve, ndryshimin e ligjit të PPP-ve, 20 vjet që dëgjojmë. Kemi ja 20 vjet që dëgjojmë. Kthimin e votës së emigrantëve, por kjo është një platformë, një doktrinë dhe një sjellje tjetër e një politikani që duhet. Unë jam shumë dakord me hapjen e garës, me referendumet, me votën e emigrantëve dhe me të gjithë ato që kanë dalë nga goja e zotit Basha, e kanë parë në disa takime me disa të rinj, kohët e fundit. Pra këto janë ato të cilat duhet si një politike moralshme. Pra një politike cila buron nga njerëzit, që e ka pushtetin të njerëzit, që punon për njerëzit dhe që është e kata. Por kur këto fjalë vendose në gojën e një politikani i cili ka 15 vjetë në pushtet, qoftë kryetar opozite, qoftë kryetar bashkie, qoftë minister i gjitha, ka provuar gjithë ministrit me radhë, dhe nuk e ka thënë asnjëherë që këtu duhet të hapur gara. Ndryshimet kushtetuese 2008-s janë në kurisë të popullit, në kurisë të partive të vogla. Nuk e ka thënë kur këtë gjatë, dhe vjen e thotë, kur a i ndjetë keshë, kur Berisha i ka marë partinë, kur ati si ngellet asnjëri, atërë normalisht që këto fjalë nuk bëjnë efekt, asë të njerëzit, asë të mbështetësit dhe asë të kaskush. Duhet që kjo mea kulpa të vi nga njerëz të cilët nuk e kanë dëmtuar. A jetë dakord me platformën që ka bërë zotit Basha? Pa tjetër më njemi ishë një shërë. Pra lere është në vërdes, së është në mënes. A jetë dakord që të këthejnë lisët e hapra? A jetë dakord që të këthejnë lisët e hapra? Po s'kan qenë nga njërë të hapë. Po a jetë dakord që të këthëpërën të hapërë, pra? A jetë dakord? Po jam dakord, më jetë... Po pra që shqiptarët të zjedhën një vetë personit që duan të zjedhën me votë... Po të zjedhën më një titërës vetëm Basha që në kanë pëdemu. Po jemë përse vetëm Basha? Po ka më të rinjë aty sa duan. Po kush po indalon të rinjë? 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 Po ka shumë të mirë. Zotri, shumë, ajo është çështje e Partisë Demokratike, nuk është çështje juaj. Jo, ne jemi një komentator. Tani Zoti Basha thot do vëmë vendosim mandate, ha? Ka thënë do vendosim mandate? Po do vendosim kufizim mandate. Kufizim mandate. Sa herë ka konkuruar Zoti Basha? Do bëjmë vetë politik. Zotri, sa herë ka qenë kryetar bashkie? Zotri, gjithë keni qenë skeptik. Sa herë ka konkuruar? Gjithë keni qenë skeptik për dekriminalizimin. Ishte ideja e Zotit Basha dhe u realizua me shumë sukses. Zoti Basha hodhi idenë e vetëmit politik. Tani thot kufizimin e mandateve. Dhe ato që i përsërita disa të tjera. To kanë qënë tezat shoqërisë civile prekohësh dhe asnjëherë Zoti Basha po s'ki s'implementonë, se shoqëria civile është prapobeja, gjithmonë i ka propozuar. Asnjëherë Zoti Basha në 2020, pëse nuk këngulli për këto ndryshime, po tha më duhet kryetari KQZ-s, më duhet e ca ministra teknik. Zotëri, ndryshimet kushtetuese të vitit 2008, që me ndosin regjimin autokratik. Jam dhe akord për këta, pra. Që edhe pjesë ka qenë Zoti Basha asaj përdaje që është vendosur. Zoti Basha nuk ishte... Ka qenë minister. Ka qenë minister, për nuk ishte në vendim marë, Zotri. Ishte Zotri Berisha dhe Zotri Rama. Dhe s'ka thënë asë fjallë. Arkitektet e këti regjimit të 2008-ës janë Zotri Berisha dhe Zotri Rama. Ka thënë dhe një fjallë Zotri Basha në 2008-ën. Është pjesë e programit të ri. Pjesë e këtij programi të ri. Nëse Basha nuk do ta kishte këtë projekt, unë nuk do ta përshtatesja, unë vetë personalisht. Basha po vjen me një projekt, me një doktrinë që është e krahasuar me doktrinat tjera ndërkombëtare, që kemi thënë herë tjetër. Dhe tani do ta çlirojmë ekonominë zotrin nga politikat etatiste. Do të kemi ndryshim për ligjet e koncesioneve. Jam shumë dakord me projektin, po jo me personin. Për shembull borxhin publik nuk do ta rrit më qeveria, do ta rrit parlamenti. Pra rritën kompetencat e Republikës, sepse... Në 2020, në ullën palët, ullë Rama me Basha, bëndë të reformë.
reforma u prish. Ulën. Po, ulën. Pse s'ishin këto propozime në 2020? Pse s'ishin këto propozime? Sepse atëherë nuk kishte këtë mundësi zoti Basha. Sot e kishte këtë mundësi. Pra zoti Basha, sot kishte ka si mundësi. Zoti Basha, kishte të hëc pas. Atëherë kishte mundësi. Pas 76. Atëherë kishte mundësi. Po pra ti tash i thua, pse si tha atëherë s'jam dakord sot? Je dakord sot me dëshimin se nuk kishte mundësi, tash s'ka mundësi. Je dakord sot? Po s'ke mundësi. Po pra, je dakord sot? Un jam dakord me këto ndryshime. Po pra, të që të bën, por ju, nuk është personi që ka mundësi të bëjë. Më thashë si person që ka sa 10 deputet. Ti je dakord, me doktrinën e Zotit Basha, apo si je dakord me Zotin Basha? Un kam qenë para Zotit Basha dakord me këtë doktrinë. Po pse s'ke bën? Pse bre? Sepse un jam kryetar partie. Po pra, në tavolinë ulën në 2020 në Zotit Basha me Zotin Rama dhe than, do bëjmë këto 1 2 3 ndryshime dhe këto që thonë ju ti s'ke patur, ti s'ke patur mundësi ta bësh. Hajde ta mbështesim njeriu që ka mundësi ta bëjë. Dëshim me kredi thjesht. Do të presim nesër mbledhja e Këshillit Kombëtar në orën 12, vendimet që do të merren, debatet që do bëhen, diskutimet. Ndërkohë zoti Akle, faleminderit për sot. Gjithsesi ne do të jemi sërish në këtë studio për të ndjekur hapas hapi atë çfarë do të ndodhë brenda Partisë Demokratike. Rigels, faleminderit. Faleminderit ju. Të nderuar televizionistë, një hapësirë publicitare, rikthehemi pas pak.